Parlamenti i dha sot autorizim SPAK për arrestimin e deputetit Sali Berisha me 75 vota pro. Ky vendim u mor mes protestës së deputetëve të opozitës, të cilët u konfrontuan fizikisht me gardën dhe flakadanëve ngjyrë blu. Berisha që ndodhej në sallë nuk pranoi të merrte fjalën e duke buzëqeshur priti vendimin. Ndërkohë, jashtë parlamentit po zhvilloi protesta e opozitës, së cilës ju bashkua edhe doktor Berisha. Pas mbylljes së protestës, ish-kryeministri Sali Berisha foli nga Selia Blu për mediat, duke e konsideruar vendimin antikushtetues dhe se pa imunitet ndihet më i fortë se kur. E the je pa imunitet, të them jem më i fortë se kur. Ja, lërë, mose, jam më i fortë se kur. Më i vendosur se kur në mbrojtjet kauzës drejt opozitare. Dhe unë i garantoj shqiptarët se kjo kauzë e drejt do të triumfoj, se forës në bot që të mposht idealet e demokracis nuk ka dhe nuk mund ketë, se kjo band që qëndron në pushtet me lidhjet e krimit të drogës dhe vjedhën e shqiptarve do t'i ketë kohrat e numruara, se Edi Rama do përfundoj si stërgjyshi ti, si gjyshi ti e në Verhoxha, në kalendat e historis. Kryetari PD-s, Lulzim Basha, i cili nuk ishte prezent në seancë, tha se PD është vendosur në mbështetjen ndaj SPAK dhe hetimeve të thella, të drejta dhe të paanshme për të gjithë ata qeveritar apo ish-qeveritar që kanë shpërdoruar besimin e shqiptarve dhe përvetësuar pasuritë e tyre.